Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takojnë në Bruksel më 26 qershor për zhvilluar një raund të ri të dialogut për normalizimin e raporteve që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Lajmi u konfirmua nga zëdhënësi Unionit Peter Stano, i cili gjithashtu si detaje tha se ky takim i nivelit lart do të ndërmjetësohet nga krye diplomati Unionit për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell. Kurti dhe Vučić për herë të fundit biseduan për zbatimin e marrëveshjes së orit më 14 shtator të vitit 2023, por pa ndonjë përparim për shkak të qëndrimeve kontradiktore. Disa ditë më vonë, më 24 shtator, një grup i serbëve të armatosur sulmoi policinë e Kosovës në fshatin Banjsk të Zveçanit, në pjesën veriore të Kosovës, duke lënë të vrarë shterin Afrim Bunjaku. Kosova akuzoi Serbin për sulmin, por Beogradi zyrtar e mohoi përgjegjësinë. Përfaqësuesit e vendeve perëndimore ndërkohë përpoqën disa herë që ta bindin Kurtin dhe Vučićin që të ulen në tryezën e bisedimeve dhe diskutojnë për hapat për zbatimin e marrëveshjes, por pa ndonjë rezultat. Po ashtu shefat e ekipeve negociatore të Kosovës dhe Serbisë, Besnik Bislimi dhe Petar Petković, shkuan disa herë në Bruksel për të diskutuar për tejkalimin e krizave, por as mes tyre nuk pati përparim. Ministri i Punëve të Jashtme të Austrisë Alexander Schallenberger deklaroi se nuk ekziston ndonjë rrugë e shkurtër për Kosovën dhe Serbinë drejt Bashkimit Evropian, duke i bërë jehon rëndësisë së vazhdimit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve, teksa dhe rithekësoi mbështetjen austriake për rrugën evropiane të vendeve të rajonit Ballkanit Perëndimor. Nuk ka rrugë të shkurtër për Kosovën dhe as për Serbinë. Europa është shumë aktive në këtë çështje dhe për fat të mirë nuk kemi arritur në një pikë pakthim. Megjithatë ka progres, por së fundmi pam një situatë shqetësuese në veri të Kosovës, deklaroi ministri i Punëve të Jashtme të Austrisë në marginat e forumit të 13 të strategjisë së Bashkimit Evropian për rajonin dhe Danubin. Qeveria e Austrisë prej kohësh synon të mbështesë stabilitetin dhe ekonominë e rajonit, por dhe forcimin e dialogut posaçërisht për çështjet të politikës së jashtme, deri në antarësimin e plot të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bllokun Evropian në ndritën e fshëllimit së zgjerimit. Nga 6 vendet e rajonit Ballkanit Perëndimor përveç Kosovës, të gjitha ose kanë statusin e kandidatit për antarësim të ardhshëm në klubin ekskluziv evropian, ose kanë nisur tashmë negociatat e pranimit. Kosova ka dorëzuar aplikacionin për antarësim në Bashkimin Evropian në muajin dhjetor të vitit 2022, por bloku ende nuk e ka shqyrtuar, për shkak të tensioneve në rritje Prishtinë-Beograd. I dërguar i posaçëm dhe koordinatori i Qendrës për Angazhim Global i Departamentit Shtetit, James Rubin, i tha zërit të Amerikës se është vështirë të imagjinohet normalizimi marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Zyrtari i lartë amerikan, i cili luajti një rol të rëndësishëm gjatë luftës në Kosovë, u shpreh se aktualisht ka shqetësime për mënyrën se si qeveria e Kosovës po luan rolin e saj në aspektin diplomatik, duke mos përmbushur kërkesën për krijimin e asociacionit. Qartazi ka shqetësime për mënyrën se si qeveria Albin Kurtit ka vepruar në aspektin diplomatik, duke mos përmbushur kërkesën për krimin e asociacionit. Gjithsesi jemi miq të mirë, por në aspektin diplomatik marrëdhëniet nuk janë aq të mira aktualisht, dhe kjo ndodh për shkak se çështja Kosovë-Serbi vazhdon të jetë barr për banorët e rajonit. Në intervistë Rubin foli edhe për shqetësimet lidhur me fushatën e dezinformacionit të përhapur nga Rusia dhe Kina në Ballkanin Perëndimor. Rusia po përdor dezinformacionin në të gjithë botën, por në veçanti në Ballkanin Perëndimor. Ata po operojnë përmes agjensisë ruse të lajmeve Sputnik Serbia dhe përmes radiotelevizionit Serbia, që fatkeqësisht ende vazhdon të transmetojë. Dhe për shkak se shumë shtete flasin të njëjtën gjuhë në Ballkanin Perëndimor, këto lloj informatash përdoren, ripërdoren dhe manipulohen, deklaroi Rubin, duke shtuar se fatkeqësisht Rusia vazhdon të përdor problemet mes Kosovës dhe Serbisë, duke kërcënuar të vërë veton antarësimit Kosovës në Kombet e Bashkuara, përmes pretendimeve të rreme se gjoja Kosova mund të bëhet shtet terrorist. Rusia përdor lloj-lloj formash të tjera dezinformuese për të mohuar Kosovës antarësimin e Interpol, në UNESCO dhe hapa të tjerë.